Nderuar qytetar, fillimisht dua ta nis me një falënderim për gjithë ju që jeni këtu, në mënyrë të veçantë në nisjet e protestës, një mik telefonoi i cili ndjek zhvillimet opozitare dhe protestën edhe gjithë aksionin opozitar. Dhe po mpyese me kuriozitet madh, ore, a kanë ardhur njerëz, a kanë ardhur qytetar sot në protestë data 22 gusht? Po ngrejeni pak zërin se jeni këtu. Ti përshëndesim gjithë, se jeni heronj. Falënderim të jashtëzakonshëm që datë 22 gusht në mes të verës në kulmin e sezonit, qytetaria e Tiranës vjen për të protestuar në mbrojtje të qytetit të saj, në një protestë historike dhe të paprecedent. Në një protest për cilën Erjon Veliaj me Karlo dhe ti, me media që paguen nga aparate inceneratorit dhe PSD-ja, me Elton Kacidhen si bankomatin personal që paguen të ashti portalet dhe mediat për sulmuar opozitën, nuk kanë lënë gjë pa bërë që kjo protest të shuhet. Pse do thoni ju? Nëse kjo protest nuk do të ishte problem, nëse në këtë protest nuk do të thoheshin vërtetat, nëse në këtë protest nuk do të flitej për vjedhjet galopante në bashkinë e Tiranës, sigurisht kjo protest nuk do shqetëson të askënd. Por ky vënd tashmë është këtyr në azin e të vërtetës Tiranës, ku çdo javë drejtues partiz demokratike të Aliansës për mbrojtën e teatrit, qytetarët thjesht vinë dhe tonë të vërtetat e mëdha që mediat nuk i tonë, vjedhjet që ndodhin çdo javë në bashkinë e Tiranës, dirigjuar nga Erjon Veliaj, por mbi të gjitha dirigjuar nga kryeministri Edi Rama. Të dashur miq, çdo javë ju këtu dëgjoni për bëmat nga e intja në të intë. Javën e fundit folëm për vjedhje, për abuzime me taksat, për blerjen e medjave, po çfarë ka ndodhur? Vetëm në këtë javë keni parë dy skandale të reja. Plot 2.7 milion euro ka paguar Erjon Veliaj për 70 makina elektrike për 3 vite me qira. Ta shi mendoni vetëm kaq. 2.7 milion euro për 70 makina me qira për 3 vjet. Ku fare mirë, më lirë, disa herë më lirë, do të ishte sigur këto makina të blieshin dhe të qëndronin aseti bashkisë Tiranë për gjithmonë. Por jo, sigurisht parat duhet qohen rrushë kumbla, duhet shpenzohen, duhet bëhen qoka dhe parat duhet viden. Në një shkrim të detajuar të një gazetari të nderuar, kam parë para dy ditësh se si sërish Erjon Veliaj pasi betonizoi Tiranën, pasi shkatroi çdo hapësirë gjelbër, çdo lulishte, e ka mbytur me shumë kaçe betoni, tani planifikon të harxhoj 300.000 euro të para për 40 vende parkimi me një projekt pilot me disa rangullina kineze për të parkuar makinat rrugëve Tiranës me dykate. Po pse vjen kjo? Pse ndodh kjo? Kjo ndodh se nuk ka më hapësira në Tiranë. Banorët e thjeshtë nuk kanë hapësira jo vetëm për të parkuar makinat në banesat e tyre, po s'kanë rrugë të ecin, nënat s'kanë rrugë të nxjerrin karrocat me fëmijë. Ende sot që flasim në Unazën e Re, 70.000 banorë, 20.000 familje nuk kanë një kopësh i qerë dhe një shkollë për të çuar fëmijën. Dhe del ky mashtrues dhe flet çdo ditë për projekte imagjinare. Dhe dalin mediat e inceneratorëve, i bëjnë fresk pullit orbital, janë gatshëm të numërojnë 1.100.000 pemë, vetëm për të hedhur listë i qytetarëve, por kur për të mos thënë vërtetën. Dhe pse ndodh kjo? U përmend pak më parë me shumë drejtë, se në këtë vend nuk ka drejtësi. Edhe pse fillimisht ka patur një mbështetje dhe një opinion shumë gjerë pozitiv për ngritjen e spakut, qytetarët me të vërtet kanë menduar që do të ishte spaku një institucion që do të bënde drejtësi. Çfarë kanë parë këto kohë, këto vite, për mbi gjitha këto muaj? Kanë parë një institucion të kapur fyti nga Edi Rama dhe Erjon Veliaj. Erjon Veliaj, i cili çdo ditë mburret në përrethet e tij të ngushta, se kontrollon imtësisht prokurorët e spakut. Një rast konkret ja u jap. Javën e kaluar, foli Erjon Veliaj, foli për pushimet me jatë të opozitës. Mos e shqetësoni, e kishte me mua. Ishte shqetësuar pse isha unë jug me një gomone që bën 20 euro personi. Po më falj, Erjon Veliaj, e pekët gomone 20 euro personi. Po jatin që ke qenë vetë 7 milion euro të Armando Lillo, se pe? Kur ishe me pushime e në galuar? Po 7 katet pa leje këtu umër ordineri, ke parë? Se tendën e Adriana ka lasë 20 metrë katrore, pe?
për të bërë një temë në shtëpi. Po Armando Lilon, i cili të ka mbyllur sipas teje e hallet me prokurorët e çështjes tua, nuk e shef. Pa më rak se e shohim ne. I shohim të gjithë ata prokurorë që nuk bëjnë detyrën, të cilët herët apo vonë, nëse nuk zbatojnë ligjin, do të mbajnë përgjegjësi para ligjit. Ajo që ne po kërkojmë është që në këtë vend bëhet drejtësi. Sot që ne flasim, Partia Demokratike në ditën e 234 të saj ka kryetarin e saj, kryetari i opozitës e një vendi antarit NATO-s, doktor Berisha, është në arrest shtëpie. Pa prova, pa fakte, pa akuzë. Ndërkohë, çdo ditë në këtë vend, në këtë foltore, flitet me fakte konkrete, me prova të pakontestueshme, se si Erjon Beliaj vjedh çdo ditë qytetarët e Tiranës. Dhe çfarë bën spaku? Asgjë. Nga mëngjesi i darkë mundohen të mbyllin dosjet Erjon Beliaj, bandës që ka në bashkinë e Tiranës, grupit strukturuar kriminal 5D, të cilën gjykata apelit posaçëm thotë trajtojnë si grup i strukturuar kriminal, por vetëm spaku nuk e trajton si tillë. Janë të gatshëm të trajtojnë të gjithë punonjësit e ujësjellësit, kanalizimeve dhe të pastrim gjelbërimit bashkisë si grup të strukturuar kriminal dhe vetëm emrin e Erjon Beliajt mos ta përmendin. Pikërisht ata nga cilët pritet që të bëjnë drejtësinë këtë vend. I pari Altin Dumani, e më pas Premçi, Braho e gjithë prokurorët me radhë. Po çfarë prova doni më nga ato që ju kemi dërguar për të vërtetuar që në këtë godinë strehohet një band hajdutësh, një grup i strukturuar kriminal. Nuk është vetëm Taulian Trusha, nuk është vetëm Arik Lenqato dhe Redi Molla, po janë të gjithë drejtorët e tjerë me radhë, të cilët janë përfshirë në vjedhjet e përditshme që i bëhen qytetit Tiranës dhe qytetarëve Tiranës. Dhe çfarë ndodh? Bëhet kjo protestë, thonë disa të vërtetat më dha, vetëm dy televizione të vogla dhe disa portale opozitare e shfaqin, bëjnë artikuj, bëjnë analiza, dhe mediat e inceneratorëve flasin për arritjet më dha të qeverisë pas dite, flasin për sukseset bashkisë Tiranë, japin kryetarën e bashkisë me një lopatë në dorë që mbjell temën e 1.200.000, kur ndërkohë kryeqyteti më i gjelbruar i Europës ka 480.000 pemë. A e kuptoni që artalli e bëhet në këtë vënd? A e kuptoni që çdo ditë videmi në mënyrë permanente dhe askush nuk fletë? Asë ndërkomtarët nuk flasin. Nuk duhet kemi asë një kompleks për të në vërtetat. Unë jam një djali lindur dhe i rritur në këtë qytet, i shkolluar jashtë në Perëndim. I jam shqiptar dhe jam krenar që jam shqiptar. Çdo ndërkomtar që vjen në këtë vënd për të shërbyer pikës pari duhet respektoj vëndin nga vjen, për mbi gjitha duhet respektoj vëndin ku shërben. Sepse nuk mund talen me vëndin ton, me të ardhmen ton, me shpresën e shqiptarëve, që kanë ikur 1.000.000 shqiptarë nga Shqipëria, edhe për shkak se ndërkombëtarët nuk thonë vërtetën, edhe për shkak se një pjesë e tyre janë të kapur, edhe për shkak se një pjesë e tyre janë të blerë. Dhe e gjithë tentativa në këto 3 vite ka qënë për të shuar opozitën, për të shuar Partinë Demokratike, për quar opozitën reale. Aja dollën? Sigurisht jo. Është 22 gusht. Jemi këtu në protest. Edhe t'jeni të bindur, kur qytetarët kanë dalë në korrik e në gusht në kulmin e Vapës, pa me rak se në shtator, në tetor, edhe në nëntor, do t'i ngrejnë temperaturat protestusit. Për këtë t'jeni të bindur. Me gjitha të, ndëruar miq, si çdo javë, ne do t'lajmërojmë protestën për javën tjetër. Sot java, në datë 29 gusht, po në orën 11, do takohemi sërish këtu. Dhe jam i bindur që nga sot deri në të njëjtën tjetër do ke ndodhur disa vjedhje të reja, disa hajdutri të reja nga ana e Erjon Beliajt dhe Bashkisë Tiranë, për cilat shqyrë që ekziston kjo foltore dhe kjo protestë, në cilat mund të thohen këto të vërteta. Nderuar qytetar, e kuptoj padurimin tuaj për t'i parë hajdutët para drejtësisë. Është e vërtet që me gjithë dokumentat që kemi depozituar deri tani pranë spakut dhe pranë institucioneve, disë batuese shqiptare, prej kohësh, sa i godine i duhesh e vënë dryni, kreu i grupit strukturuar kriminal dhe pronari faktik i senatorit Tiranë, Erjon Beliaj, do duhet ishte para drejtësisë, dhe në Tiranë do duhet kishim një situatë krejt tjetër, ku ato 1.000.000 euro në ditë
që ka buxhet bashkia, duhet të shkonin për qytetarët. Por ne do t'ja ndalim. E kuptoj që i kemi mediat e mëdha kundër. Kemi qeverin kundër. Keni çdo pushtet kundër.